Rezolute e propozuar nga Lidhja Demokratike e Kosovës me një pikë të vetme e përkrahur nga Vetëvendosje dhe Partia Socialdemokrate mori vetëm 50 vota. Në sallë të pranishëm ishin 91 deputet, por në votim morën pjesë vetëm 50 prej tyre. Edhe pse pika e 6 e propozuar nga koalicioni qeverisës u shkri në një pikë me atë opozitës, me këtë nuk u pajtua pushteti, kështu u shpreh shefi grupit parlamentar të LDK-s, Abdullah Hoti. Nuk kemi arritur të dakordohemi, megjithatë si propozues i kësaj rezolute, ne kemi shprehur gatishmërinë që pikën 6 të rezolutës të propozuar nga PDK ta riformulojmë bashkë me pikën tonë të rezolutës. Edhe partitë tjera opozitare kërkuan votën për rezolutën e LDK-s. Majoranca po e mbron verbalisht presidentin në qëndrimet e tij politike. Ne nuk e kemi me presidentin thjesht pse e ka emrin Hashim Thaçi, mund ta kishte edhe ndryshe emrin, po po ta kishte thënë që është për këtë temë dhe që e ka projekt këtë që të lëvizin kufijtë e Kosovës, unë mendoj që do të kishim reaguar njëjtë pavarësisht cili do të ishte personi. Kurse këta janë lidhur me emrin e tij, me personin, do ta mbrojnë sepse mendojnë që kjo ka konsekuenca politike në jetën edhe në jetëgjatësinë e kësaj qeverie. Ne si PSD do të angazhohemi edhe më tutje që kuvendit jetë vendi, arena, mënyra dhe institucionin në cilin dialogu kthehet dhe prej cilit miren vendimet e ndërtohen idetë. Deputetja e kuvendit nga Alternativa, Mimoza Gusari Lilja, ani pse pa grup parlamentar, mori pjesë në përpjekjet për harmonizimin e rezolutës. Si pasaj, dështimi e rezolutës është vazhdimi punës e presidentit për jetësimin e idesë të ti. Sot, bëjthiri edhe njëherë gjitha palve, që të kuptojmë një gjë, se dështimi i rezolutës sot është vazhdim i punës dhe i përpjekjeve që bën presidenti Thaçi, apo edhe diskutimit për ndarjen e kufive. Një qëndrim patën edhe partitë e pushtetit. Ne nuk do të marrim pjesë fare në votim, sepse ky kurth absolutisht i padrejt, në cilin po mendon propozuesi ta fus koalicionin, pavarësisht që nuk është mund të jetë legjitim, ne normalisht nuk do të bijmë në atë. Askush nga personalitetet shtetërore të vendit nuk ka drejt që të bisedoj për teritorin e Republikës së Kosovës, sepse kjo është e përcaktuar edhe me kushtetutën e Republikës Kosovës. Nuk është sakt që ne ishim kundër pikës propozuar nga propozuesi. Ne, të gjitha partitë e majorancës, u dakorduam që pika e propozuar nga dy partitë opozitare të mbetet, madje, jo vetëm që pranuam të mbetet, po pranuam edhe që të përforcohet. Në fakt ata u barikaduan, ose vetëm këtë pikë ose nuk ka rezolutë. Në momentin kur nuk u votua rezolute e opozitës nga pushteti, LDK-ja dhe Vetëvendosje e lëshuan sallën.